ndërruar shikues, edhe sot po takoheni me mua Mirjetën Abazit në tribunë, me që moti është pak më i mirë, ne sërish kemi dalur në studion tonë të hapur që do të jemi deri në fund të këti muaj në këtë ambient. Do të kemi shumë qka për ju prezentuar sot, pra me mësafer të ftuar në studio, do kemi linjën e drejtë për drejtë, se do t'jetë Genta, Tektoatri, Kombëtari i Kosovës për t'na sillur detajet të reja sa i përket edicionit të radhës të PriFestit. Dhe vazhdoj me faqen ndryshe, ata të cilët kanë lindur në korek, materialin në vazhdem flet për ta. Vazhdoj me një kuriozitet, mund të mësoni më shumë për ëndrrën e shkencëtarit Kasper. Shkencëtari suedez po punon për të mundësuar ruajtjen e energjisë diellore. Të prodhosh energji diellore është e thjeshtë, sfida është ta ruash atë. Një grup kërkimor nga Suedia po kryen kërkimet për një mënyrë të re që do t'i japte zgjidhje këtij problemi. Energjia diellore ka një problem të madh, po nuk e përdore me njëherë e humbet atë. Çka do të thotë se është e vështirë ta ruash këtë energji për, bie fjala, një ditë me shi. Por Kasper Moth Paulson ka një ëndër. Ëndra ime është që projektin në laborator ta zbatojmë në realitet, duke krijuar një sistem të vërtetë të prodhimit të energjisë, i cili do t'i shërbejë gjithë botës. Kasper po përpiqet ta bëjë realitet këtë ëndër, duke krijuar molekula të lëngshme, të cilat do të thithin dhe ruajnë energjinë diellore për një kohë të pacaktuar. Kjo molekul do të përthit dritën e diellit dhe kjo e fundit do të shndërrojë atë në një molekul tjetër, të ashtuquajturin izomer. Izomeri është i qëndrueshëm me kalimin e kohës, kështu që mund të ruhet në një rezervuar dhe kur të na duhet energji, mund ta nxisim molekulën të çlirojë energji në formën e nxehtësisë, duke rifituar kësaj molekulën origjinale. Ky njihet si sistemi terminal molekular dhe nëse ju duket i ndërlikuar, i tillë është dhe vërtet. Sistemi duhet të jetë efikas në përthithjen e rrezeve të diellit, duhet të kap një pjesë të madhe të tyre, duhet pas kësaj të shndërroj rrezet në molekula rezervë dhe të ketë një dendësi të madhe energjie, në mënyrë që të mos zësh shumë hapësirë. Së fundmi, duhet të jetë i lirë, i disponueshëm dhe i fuqishëm për periudha të gjata kohore. Deri tani, ekipi ka krijuar molekula që mund të shndërrojnë 1% të energjisë diellore të përthithur në energji kimike rezervë. Paulson thotë se sistemi do të jetë gati kur molekulat e krijuara nga ekipi në laborator të mund të ruajnë të paktën 10% të energjisë diellore.
U rikthyem sërish në studio, është koha për mysafirin e parë, sikur se të gjithë ne dhe këngëtarët shfrytëzojnë këtë sezon të nxehtë ku aktivitetet janë të shumta, edhe ata të realizojnë projektet e tyre dhe është ndoshta mënyra më e mirë e promovimit të tyre. E njëri nga ta është Adrian Regjepi, këngëtar, i cili ka dy ditë që ka lansuar klipin dhe projektin e tij të fundit e që ka vendosur me publikun të andaj përmes tribunës. Përshëndetje Adrian, mi shtepem. Përshëndetje Mirita, mi së gjitha. Imi së ardhur, urime fillimesh për klipin dhe projektin të të fundit, e ban titullin Gjanëm. Po, tashmë kohëve të fundit janë një lloj trendi të kombinuar me gjuhë të huaja përveç shqipes. Na trego pse ke përgjith? Arsyeja pse kam zgjidhur Gjanën ka qenë fillimisht kur kem shku në studio tek Vini me realizu këngën. E kem dëgjuar si demo. Po. Edhe vija melodike që ke shkriju, ai ka qenë ndaj të vesh ti Gjanën. Edhe ke vendos me lanë ashtu, mos më janë ndryshu tekstin. Për atë arsye edhe është cek që një pjesë e ka bërë tekstit bine, edhe se kem ndryshu, na ka pëlqy kështu. Edhe po dëgjoj, po po flan mirë, thosh. Po, po, shumë për shtat shumë. Ose edhe ne e përdorim në shtash shumë. Po bajgë që vitet e fundit kanë filluar edhe në Kosovë me përdor. Po, më shtat edhe koma par për shkak që dim ne raportin ton me Turqinë që kemi pasur. Po sigurisht. Mirë, do të flas pak në lidhje me klipin, realizimin dhe këtë projekt. Qysh ka shku puna? Përgjithsi ka shku mirë, jam shumë i kënaqur me punën që është bërë, tu fillu prej punës në studio që është bërë prej Binit, edhe kompanisë Diaz që ai e menaxhon. Mande edhe me videoklipin që kam bërë Excel Production, Excel Films, Gaddafi dhe Nune, që kanë punu mjaft mirë, jam shumë i kënaqur me punën që kanë bërë. Videoklipi u prit shumë mirë, edhe po hecë mjaft mirë. Po, cila kanë qenë vështërsit gjatë realizimet? Atë ka marrë shumë ku? Nuk ka marrë shumë ku. Në momente që kam dëgju demon, unë me njerë e kam kriju melodin për pjesën tjetër të kongës, edhe e kam këndu mas një ava ashtu, direkt e kam këndu edhe kem shu tekstin bashkë, nuk ka qenë shumë vështërsi. Për shkak se mirë me muzikë që sa vite edhe nuk po, e kam shumë... Po, nuk është e para... Jo, është videoklipi i tretë që e lanë sajtë, po. A ka ndryshim, do të apo mundoheshe më si në gja soj njëra tjetërës, apo ke vështërsi për të kërkuar zdo herë diçka të re? Kjo ka qenë me të vërtit diçka re, për shkak se kongët ma heret, kanë qenë ke diçka tjetër, të njësë prej kongës parë që kam pasë, du me dasht, mandeje dhe shpirtin e zi, ka qenë një balat, e tash kjo është e vetë mja kongë ritmike, po thuj se që e kam edhe që e kam lansu tash, që për shtatët, me zhanërit që po punuat sëtë në Kosovë dhe në Balkan. A po i synon edhe tregu ndërkombëtar, apo ke vendosur fillimisht të jesh? Jo, unë... Këtu brenda të rojë, shqiptarë. Kosovën dhe Shqipërinë. Jam e dasë ma këte, që sa vite. Dhe kështu, për këtë mendoj, po. Që do të arrinë sukses. Sa i përket festivaleve, a ke menuar në marë pjesa? Ende jo, ende jo, nuk e din të armë, ndoshta. Por për momentin, e kam synim këtë, do të dasmat, mbrëmjet e ndryshme muzikore. A po arrin në të ecë është një hap me kohën, nëse mund të themi që për cjallë është trendet botnore, por edhe këtu rajonale dhe të vendit? Të them drejtën po, jem të fillu prej punës studiët që bot, nëse nisim prej para 5 vite që është punu në studiët, ta është dalën komplet ka një koncept tjetër, teknika është diçka shumë e avancuar, sa që nuk mundesh me dallu kongë që punon në Kosovë edhe të flasim për vendet që janë më të zhvilluara se në Kosovë. Do të nisim pe asoj, ma ndaj kalujmë video produksion, diçka që është shumë e arritme edhe jemi me fat, do të thotë që pa tjetër. E për këtë arsye nuk është që s'mujnë me u përshtat. Marrin shumë raste që veç kanë dalë jashtë Kosovë, e marrin shembull erën. Konga është kriju këtu në Kosovë prej postës madhe të themi dhe kam rri asë larkë. Gjëzëse, të ndonjë pak të flasim për klipin ku është realizu, e kemi me krej këngëtar që po diskutoj, është njëra prej vështërsive të vendeve për të gjetur më ndryshe, mos me qenë të përsëritura dhe në klipet e tjera, a ke pasë vështërsi të njëjtë dhe të? Fatë mirësesh për këtojmë për kujdes Excel Films, dhe të në thjeshtë dhe që kam shku kam gjiru, është bo në Shqipni, të e gjiri lalëzit. Një pjesë shumë e mirë më ka pëlqy. Edhe pse s'jam fokusua ashtu shumë videoklip,
koncentrimi jam ka qenë në Kongë, që Konga tjetë e bukur, ma ndej edhe pamjet të deri dikun që tjenë bukur. Po jemi knoqën shumë. A kemi në vesh me klip, me klipe, me Mazdu dhe Konga, për në një album? Për momentin jam i fokusu në veç në single, do të në Kongë një pas njësh me kështu që kam, realizu në tarmen. Albume kam pas, albume live, por ju një album komplet me Kongë të mijat, sepse nuk kam po lëverdi për isoj. Do të me investu një shumë të modhe parosh, ma ndej qysh me unë zera ato, për shkak se albumet ma nuk pëndëgjohen në përvetura, jenë bo mundësi ndryshme, e vetëmet përfitimet që janë ato janë prej klikime në YouTube, ato tashmë jenë shumë të pakta, të tëtë edhe i merë, i marë një kompani të ndryshme, ju direkt këngëtarë, për qatë arsye nuk... A keni menagjer ju, apo i menagjer një vetë situatën dhe punën të ndë? Menagjer e kam nusën të, është shumë e zoja në këtë biznes, nuk është që ka punu me dikën ma iret, mirë po ka aftësit mira menagjeriale dhe mirët shumicën e kohës me punë të mija. I besoni do të thotë, se është më rëndësi. Si gruës, mo. Besimi, një është do erë. Mirë, e veçanta kësa Konga dhe klipi, cili është? E veçanta? Po. Vetë Konga është e veçantë. Do të nëse e bojmë një krasi me Kongët e tjera, të zhonërit tem që jenë të transmitu për momentin, ka një dalim shumë të madhë, edhe është kejt diçka tjetër. Dhe të për këtë arsye jam shumë i kënaqshëm që kem arrit me kriju një diçka të veçantë. Edhe besoj që ka me vazhdu shumë mirë, qysh edhe ka fillu. Do një bashkëpunim arë kemi nu me diken tjetër në duet, se është një dhe njëra prej trendeve që po bërë. E kemi ndu, për ende jo diçka konkrete. Në shtinë talë me... Në këtë djetë. Po, si djetë, pse jo. Po jenë shumë trend. I ke kry pushimet apo te kimin fillu? Kem bo pak pushim, përshkak se s'kem posë shumë ku, përshkak të angazhimet që kemi, po besojnë shtaturë atëherë, se tashmëve që kemi edhe dasme që kam e u martu. Urime, pas ke punë, a kemi e këndu vetë, a e ke shumë dikën të veçanë? Jo, e kam edhe një këngëtarë, po kam e këndu edhe vetë, bashkë me nusëm. Mirë, data cila është? Me 5 gusht. Me 5 gusht. Tu pas ka aftu? Valla po. A i gati, s'ka ka pëstresi? Jo. Apo edhe për këtë pjesë kujdeset bashkëshort, jetë nësë jam? Valla, tem drejten po, 90% punës. Shumë përgjësi pas kilometrë. Êshtë e zuja. Ndoj, pa, ndoj. Se se kësha visu. Mirë, Ardian, unë preferoj ta dëgjojmë edhe me shikusit tonë, ta shuojmë edhe klipin edhe kongët. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e juna. Falenderoj shumë për mundësin që promovone misionin. Shumë falenderoj. Një sfidereje të nuk di nëse e den që po e njësë. Po. Normalisht jem të regaditëm, po shdo gjatë që ne... Besoj që kemi adonë. Vjen, falenderoj shumë për jush. Falenderoj shumë për juve. Ishte knarësit e njësë. Ta dhe gjojmë bashkë Konga dhe klipin Regia, pëse që jeni gati nasilni dhe vazhdojmë tutje me programin Kemi Ndush Mishka Tjetër për të prezentuar. Hajde, hajde, veç ti gjanëm, hajde, hajde, veç ti du me të pas, hajde, hajde, veç ti gjanëm, veç ti gjanëm, hajde, hajde, veç ti gjanëm, hajde, hajde, veç ti du me të pas, hajde, hajde, veç ti gjanëm, veç ti gjanëm, ho, hajde, hajde, veç ti gjanëm, hajde, hajde, veç ti du me të pas, hajde, hajde, veç ti gjanëm, veç ti gjanëm, ho. Shetim ke vram, me dashni më morën qaf. Mos beso në tjetër fjall, e di ti më ishan. Sa të dua ty, veç zoti e di. Sa e djeju për ty malin gjanim. Hajde, hajde ti gjane, se zemrën mandale. Hajde ti më gjane, gjane, gjanim. Hajde, hajde ti gjane, se zemrën mandale. Hajde ti moj gjane, gjane, gjani. Hajde, hajde veç ti gjanëm, hajde, hajde veç ti du me të pas, hajde, hajde veç ti gjanëm, veç ti gjanëm, hajde.
zemrën mandale. Hajde ti moj gjane, gjane, gjani. Hajde, hajde ti gjane, se zemrën mandale. Hajde ti moj gjane, gjane, gjani. Hajde, hajde veç ti gjanëm. Hajde, hajde veç ti du me pas. Hajde, hajde veç ti gjanëm. Veç ti gjanëm, ho. Hajde, hajde veç ti canım. Hajde, hajde veç ti du me pas. Hajde, hajde veç ti canım. Veç ti canım, oh. Jemi rikthyer sërish në studio Shkua. Tashmë për Gentën e kam paralajmëruar. E dini tashmë dhe Tribuna është sponsor medial i festivalit të nëntë me radhë të Prifestit, që është duke u mbajtur në Prishtinë, është festivali ndërkombëtar dhe sot do të jetë edhe një ngjarje tjetër e veçantë në mbrëmje. Gentën e kemi tek amfiteatri i Muzeut të Kosovës ku edhe do të mbahet pra koncerti me artistin shqiptar. Por për të parë më në detaje dhe për të mësuar më shumë, është Genta me mysafirin që është duke na pritur atje. Përshëndetje Genta. Për ju dhe gjithë shikuesit e pasdit në tribun. Sot nuk gjendemi para Teatrit Kombëtar të Kosovës, aty ku po mbohet vazhda aktiviteteve të festivalit Pri Film Fest. Sot jemi në një ambient krejt tjetër, jemi këtu në amfiteatrin e Muzeut Kombëtar të Kosovës, kur sonte me fillim nga ora 22 do të jepet koncerti Nata e Tiranës, ku do të performoj kantautori Vlashen Cata. Këtu pranë meje kam edhe kantautorin, mirë se erdhën në Prishtinë, zotri Sata. Mirë se ju gjej, mirë se ju gjej. E dim që nuk është hera e parë që ka ardhur në Prishtinë, qoftë për vizitë, qoftë për aktivitetet ndryshme, po tregojmë kësaj radhe si e gjete Prishtinën. Sa kena ardhë, s'kena shumë, jam shumë i lumtur që jam në Prishtinë, se më ka marrë malli. Hera e parë që kam ardhur ka qenë me Lina Dunin, edhe jam shumë i lumtur që tashti po vim prapë me performu, ka pas shumë njerëz që më kanë kërku me ardhë dhe ishin shumë entuziastin e të vishim prap. Për këtë radhë jam shumë i lumtur që Prifesti na ka ftu, na ka bë host, edhe në përmjet mbështetjes Bashkisë Tiranës, edhe Erjon Belis, kryetarit saj. Jemi shumë të lumtur që do performojmë këtu për gjithë publikun e Prishtinës edhe me zërë përpres, faktikisht. Me qka do të prezentuani sonte, qka do të na performoni? Është i gjithë albumi im, Hana, që ka dalë në treg para një viti, mos gaboj, që vjen për herë të parë praktikisht në këtë formë në Prishtinë. Dhe janë dhe dy këngë arbëreshe që unë i kam riadaptu, ri për shtatë, në jazz. Dhe kjo do jetë një pjalmë imi, po do performojmë goxha gjatë, relativisht gjatë, është një koncert pak a shumë i gjatë që unë të mund të jap çka kam në zemër gjithë Prishtinës, edhe ky album që më shumë është dhënë në Shqipëri dhe në Francë, në vende të tjera, t'i vi i plot publikut Prishtinës. Faleminderit. Po çka presni prej publikut të Prishtinës, si e vlerësoni ju publikun e Prishtinës? Po kur kam ardhur herën e parë ka qenë shumë entuziaste si pritje, edhe unë nuk e kam prit sepse në Prishtinë jemi pak më, është ai njerëzit janë pak më të ndalur, nuk e kanë ekspresivitetin direkt siç është në Tiranë, pak më shumë mesdhetar, më këtu më duket se njerëzit e shijojnë një herë mirë, pastaj vinë përqafojnë dhe janë më të ngrohtë. Edhe që zgjati çik më shumë ajo pjesa. Presi që njerëzit vinë edhe që ne të jemi në formë, kena udhëtu gjatë faktikisht me art, por jemi shumë entuziastë edhe me zorë pres me lujt faktikisht. Edhe më vjen mirë që po luj prapë në Shqipë edhe po vi prapë në Prishtinë, edhe Prishtina është si shtëpia ime e tretë, se jam bërë kështu me disa shtëpia. Hej, jashtë atemës për koncertin e sotëm, ju veproni në Paris të Francës, na tregoni për aktivitetin e juaj atje, çka po bën Sata konkretisht? Baza ime është në Paris, unë jetoj në Francë prej 15 vitesh, kam performu në shumë vënde, në Francë, po edhe jashtë Francës, ku kam përfaqësuar
në një lloj forme kulturën shqiptare, sepse unë edhe në Europë kam luajt shqip. Është një edhi album Hana që ka xhiru. Është një album që aktualisht shfaqet, transmetohet në radio shumë të rëndësishme të jazzit në përbot. Para dy ditësh një mikesha ime më ishte e surprizuar sepse po e dëgjonte në Vancouver, në Kanada, që është pjesa perëndimore. Dëgjohet në Brazil, në Shtetet e Bashkuara, në Belgjik, në Dubai, në goxha diametralisht shumë larg. Është një album që është ka pas kritika shumë të mirë në Francë. Gjithashtu edhe në Shqipëri, po ajo që mua më ngroh më tepër është kjo muzikë që është shqip, dëgjohet edhe shqipja, është një muzikë tani, një gjuhë që e derdhur në muzikë, dëgjohet nga njerëz që nuk e kuptojnë edhe që nuk e njohin ndoshta Shqipërinë. Edhe kjo është ajo që mua më bën shumë krenar në fakt, ose më jep atë idenë që kjo veçantia jon vlerësohet më tepër se sa vetëm njan si diçka ndryshe. Kështu që aktivitetet janë të ndryshme, kanë përfaqësuar edhe Francën, po kanë përfaqësuar edhe Shqipërinë, së fundmi ka qenë në Ballkan Trafik në Bruksel. Kemi luajt për evente të ndryshme, koncerte, festivale. Mund të veçoj një koncert që kemi bërë për të pastrehet në Paris me David Grimal, është një violinist shumë i njohur i muzikës klasike, që ka këtë festival që fton starë të muzikës klasike dhe jazz. Ne jemi njoft në radio, në France Music, që është një radio më të mëdhaja, në Francë është radio më e madhe, faktikisht. Aty ku unë kam performuar live në një emision, dhe aty jemi njoft dhe aty më ftoi për këtë koncertin për të arë ndihmë njerëzve në nevojë. Dhe ishte diçka e veçantë, sepse një shqiptar, ne jemi vende të vogla, në zhvillim që kanë pak mundësi nga ana ekonomike, po themi. Është një gjë shumë e rrallë që një shqiptar artist ftohet për me ndihmuar njerëz që janë në nevojë në një vend zhvilluar siç është Franca. Edhe ishte një koncert shumë i veçantë. Këtë mund të veçoj ka disa në fakt, në Amsterdam gjithashtu. Eksperjenca e Brukselit, Ballkan Trafiku ishte shumë interesante sepse ishin grupe nga Ballkani, ku Shqipëria mori një vlerësim më të veçantë sepse nuk kishin vetëm anën folklorike që fshehet goxha në muzikën time, por që nuk është diçka që e shef pa më parë. Muzika që unë bëj është një muzikë moderne që ka influencat e jazzit, ka influencat e folkut, ka influencat e popit, edhe një lloj përkujdesje të linjës muzikore sepse unë jam formuar si muzikant klasik për piano. Edhe kështu që ka një ngjizje goxha të pasur faktikisht, goxha. Që aktiviteteve tua në Francë dhe jashtë atreve shqiptare, ju asnjëherë nuk e keni lanë anash edhe Shqipërinë. Na trego për planet e juaja përveç këtij koncerti në Prishtinë. A do të mbani ndonjë koncert së shpejti që më mund mi informu publikun? Tani ka disa projekte. Unë nuk mund të them që jam duke ndërtuar një strukturë që nuk e kam thënë asnjëherë faktikisht akoma. Jam duke ndërtuar një strukturë, kam dëshirë që të ndërtoj një festival në një vend goxha atipik që nuk jemi mësuar ne në Shqipëri dhe du të bashkoj Shqipërinë edhe Kosovën, edhe në Musha edhe Maqedoninë, edhe vende tjera. E kam shumë dëshirë ashtu siç kam bërë për albumin Hana. Faktikisht albumi Hana është regjistruar në Prishtinë me muzikant më të mirë që mendoj unë, ose nga më mirë me thënë, nga Tirana dhe nga Prishtina, që ishin dy qytetet pak më kryesore që kemi ne. Ashtu po veproj edhe me festivalin, kam dëshirë me ftu artistat më të mirë që kemi, për me i dhënë një vëmendje të veçantë vendeve që janë harru pak, edhe që me anë të kulturës ne të stimulojmë, të zhvillojmë pak turizmin, të zhvillojmë sidomos takimin e shqiptarëve të ndryshëm që janë të shtresave dhe të klasave sociale të ndryshme, për me i bënë njerëzit bashkë, se tani jemi me vrap, me nxitu për me shkum punë, për me kap një pozicion, për me pas një farë ekonomie, një farë stabiliteti etj, po nga kjo frenezia, nga kjo marrëzia për me shku shpejt, në njëherë harrojmë xixollonjat që jam rritur në Aliden, në Tiranë, apo thjesht faktin që flasim shqip, edhe për shembull jam unë vi dhe të takoj ty, edhe ne flasim dy dialekte të parafort, se unë jam origjinë nga Shkodra, nga familje, edhe e kuptoj më mirë, po prapë më pëlqen kjo i Prishtinës, me kenë pak. Edhe më pëlqen ky takimi, sidomos për faktin që edhe jam jashtë. Edhe
duke qenë se kam jetu 15 vjet në Francë dhe ti e shef që është një gjë që gjithmonë të thret dhe unë domethënë është një gjë shumë e thjeshtë që dita për ditë ti e harron. Dhe kur je atje ndoshta ke nevojë që ta ritakosh. Pra edhe ky festival që do bëhet që të mund të bashkojë sa më afër, t'i kthehemi gjërave më pak të harrume, pak më esenciale, më na te kultura jonë, ose më mirë me thënë te historia jonë, jo e asaj të imitimit të modeleve që nuk janë tonat, por që i pa tjetër na pasurojnë, po pa harru këto anën që dilëshim kër ishim vegjën me i copë bukë edhe ndashim me gjithë shokët, ose të gjërat e thjeshta. Sa nuk më ka, nuk më shqit kjo pjesa ime e thjeshtë e Shqipërisë, ose e feminist ime, më mirë me thënë, se nuk është e Shqipërisë, është e jona. Shqipëria bëhet prej nesh. Shqipëria, kur them Shqipëria, është patjetër edhe Kosova, edhe Maqedonia, edhe Malezia, edhe gjithë shqiptarët kudo që janë, që kanë edhe mall, kanë edhe nevojë për me ju ribashku kjo pjesë e harrume. E bëra pak të gjatë. Kjo ishte. Faleminderit shumë. Me gjithë qejf. Faleminderit juve. Pra shikues të nderuar, ashtu siç e njoftuam nga ora 22 sonte keni mundësi me ardhë dhe ta shikoni koncertin dhe ta dëgjoni performimin e këngëtarit Blashen Cata. Unë ju lënë në shoqërimin e pamjeve në mënyrë që ju të njoftuani edhe për në me ambientin ku do të mbahet koncerti sonte. Po i shohim bashk që sonte është një ndrëmi mjaft i mirë. Po thuaj se gjatë gjithë këtyre ditëve Prishtina ka qenë në një atmosferë festive, kam pasur rastin komuniteti artistik të takuhet me shumë persona të cilët kanë realizuar filma, po thuaj se edhe ata të cilët kanë marrë dhe janë shpërblyer me Oscar dhe edhe sonte edhe deri të ajtën kam mundësi të bëj një gjë të tillë. Është mirë ata që kanë mundësi të vizitojnë këto pjesë që janë ndarë për të shfaqur filma. Kemi shumë pjesë në kryeqytet ku kemi mundësi të shohim filma të shkurtër, më të gjatë dhe të llojeve, të zhanreve të ndryshme gjithsesi. Andaj, unë juftoj edhe me tribunët të qëndrane se deri të ajtën do të vazhdojmë të ju mojmë të informuar sa i përket për mbajtjes këtë edicionit të Prifestit. E falendrojmë Gentin, mësafirin e saj dhe shkua për mësafirin tim tashmë. Jemi në këtë sezon të dasmave, muzikës, festivaleve dhe pothuaj se festive edhe kjo sezoni i verës. Sot do flasim për menaxhimin e këngëtarëve dhe gjithsesi organizimin e një eventi në ditët apo natët tona të veçanta. Kam tutuar zotri Elton Mehaj, menaxher i kompanisë Estrada Kosovare. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. I mirë se ardhur Elton. Jo, rastësisht të thash që jemi në këtë sezon të dasmave.
të këngëtarëve dhe të tjera. Na thuaj pak për punën tënde si menaxher në këtë kompani. Sa e ke të vështirë të mirësh me një gjë të tillë ku po thuaj se çdo ditë ke kërkesa të ndryshme dhe të shumta? Po, nuk është edhe aq e lehtë. Ju e dini ndoshta se dasma tek ne rezervohen ka pas raste edhe 4 vite përpara kur ka dashur dikush me marr këngëtarin që ai e ka dëshiru, normal. Ja kanë pëlqyer dhe familja, ka thirrë për vitin e parë, ka qenë zonë, ka thirrë vitin e dytë, ka qenë zonë, se vërtet është se strada shumë ma heret i rezervojnë datat e tyre. Ka pas rast kur edhe 4 vite për para kena rezervu, po falë zotit, jemi kanë shna shëmire, kemi realizu. Është shumë e pështirë pasi që kompania jeme, dhe më thonë, bënë gjithë shka rëdhdasme, nuk është veç orkestra, kangtari që bënë për zgjedhen, rezervon gjitha kamerat, dekorimet, organizimin, prej pritjes dhe të për cilja, e kështu më rrë. A është e vështirë me marrë një përgjithsi të tilë, bëtë fjallë për një ditë të veçantë, por edhe për një mbrëmje e gjithësi të veçantë? Shumë është e vështirë, une këtë punë e bojë që nga viti 2002 dhe gjdo vjetë e sho që po më ljodhë kjo punë, se është shumë me stres, me mojtë, dhe më thonë, gjithë shka mbi vetën për dikon tjetër është pak problem, po në Kosovë gjithë kush e gjonë vetën me bo një punë caktume, jeta ka kështu, une kom përgjith t'je menager. A më në shumë ndërgu, a më varë suksesi i disa prej këngëtarëve për cilët bashkëpunon, e me për të cilët do flasje më vonë, ndështë nga menagjimi ju, apo si shkojnë kjo? Realisht, nga ona muzikës, këngëtarë që kënojnë mbrëmje, dhe më thonë që nuk meren me dasma, ata e kanë një mënyrë tjetër. Dhe më thonë, ata nuk më varën shumë për menagjerit, se qka do që të bojnë ata për veti klipe të reja që punojnë, investojnë vetë vetën, atër fillojnë edhe diskotekat e mbrëmjit e ndryshme edhe në për Evropë miftu. Kur, sa i përket dasmave, është krejt diçka tjetër, është një botë tjetër, se nëse ti nuk e ki menagjerin e mirë, atëherë do të mbetesh pa dasma. Pavarësisht, a ka këngëtar jamën, apo nuk ka. Cilat janë kompetenca të një menagjeri? Të këngëtarve ose të eventeve të dasmave? Po, realisht, të na në Kosovë janë pak të kufizume, e dinë edhe ti, nuk janë si jashtë, si në Evropën botë, po kompetenca të një menagjeri në Kosovë, do më thonë, kur një këngëtare menagjën menagjeri, gjithë shka është menagjume nga i saj përket anës muzikës. Po ka raste kur i ka një pjesë që menagjohet edhe nga ona jetës private. Se për shambull, pse për thamë, nështëta mund është me mpytë... Cila që në dojmë dhe marveshët para prakesh që i bëni? Po, për shambull, një ndër marveshët që janë, të këngëtarët femna, do më thonë, janë në bazë marveshëve që i bojna për punën, or janë edhe do marveshën nga ona private, sepse nuk mujnë me linë kur dojnë. Është regulli, do me thonë, gjithë shka është me planifikim, se ti nëse ki me kënu një dasëm edhe ki në qatë ku me lindë, është pak problem. Kështu që janë do sene... Planifikimi familjar. Po, planifikimi familjar. E kanë gjithë... A janë të obliguar të jenë gjithë si në përcilin e një familjari tjetër, apo do duhej të jeni shumë të bestu shumë për një gjithë të tjetër? Realisht, do me thonë, në punën temë, në kompaninë temë, gjithë shka është e kryme prej neve. Do me thonë, une gjithë stafit, ata që punojnë për mund gjatë verës, i kanë gjithat, do me thonë, pagume shpenzimet, hotelet, sigurimin, ushqimin, gjitha senet i kanë të kryme, do me thonë, pa problem. Për çka vendosë te? Une vendosi, për shamull, se në cilin vend me shku këngëtari, e shof dasmorin, javlen, apo si javlen, të na nuk është gjithë shka parja. Do me thonë, është... A ta kosh me se cilin, apo i kryen në përmes telefoni? Po, realisht, 90% të punës e bojna përmes telefoni. Po, para prakisht, ne e bojmë një farë marveshje në telefon, po jo përfundimtare. Kështu që e lojmë me një takim, takohem, e shofim se qësh është puna, e shofë se dasmori se... Sa është serios, ma ndej muj me hongën një drejk, me pushu, ma ndej e bojmë kontratën, varsisht aj qëfar kërkese ka, se dasma ka kërkesat në dhoja. Gjësëse, me cilë këngëtar bashkëpunoni kështu 100% që tash jeni në menagjim? Realisht, unë do më thonë i rezervoj gjithë këngëtarët e Shqiptarisë, po ma shumë qëka i menagjoj edhe kom ma shumë punë me ta, është Ryva Kajtazi që e kom futë edhe në dasma, Gili kënon shumë oti, po do më thonë ka ku që e kom futë në dasma, është Smail Puraj, është Lori, Jolca Hagjeu, Elona Leka, është Lëndrit Krasnici, Beni Baksi,
Bujar Qamili, Artiola Toska, Valbona Spahiu, Bashkim Spahiu, një kohë edhe me Shkurt e Gashën kemi punu, tash ajo ka menagjerin personal, Shyreteve, Luli, Mahmuti, Afrdita Demaku, ka pas plot, ka shumë edhe shumë emra që s'pëm kujtohen. A i kërkojnë ju, apo ju kërkojnë ato? Realisht, me thonë drejtën... Anë basë kërkjesës e klientëve, qysheve në basë? Realisht, janë raste shumë të pakta që unë i kërkoj. Se vetë suksesi i kompanisë, se tash përfolim real, gjdo sen është bo postim Facebook. Ne rinia gjdo sen e bojna edhe të pakte një drejkë nëse jemi të hongër e bojna për e qesim Facebook e thojmë jemi me këtë shok apo me atë shoqe. Edhe ata kanë po punën tonë, kanë po suksesin tonë, dhe me thonë korrigush gjatë sezonës, dheri me 3 shtator, unë asë një ditë pushim se ka. Mujë me thonë ka 4-5 dhe asë mandite i kemi. Edhe në do me thonë, ata kanë pas suksesin, më kanë fëtu mu, ka raste, kur edhe unë i kanë fëtu kantarët, ka raste, po shumë i ca janë që ata më kërkojnë mu. Po, a është më letë ata të organizojnë vetë eventët, apo përmes kompanisë? Realisht... Shumë edhe net, dosmat dhe të tjirat? Realisht, rezervimi përmes kompanisë është krejt diçka tjetër, se Zotin Arujt mundet me ndodhë diçka të kanktari, për shamën, mundet musmu, ose me ka në atë moment salt operacionit, na i kena do ligje, ose mundet me vdek, prit e zot. Atëhere, menageri është i detyrum në moment me bo zgjedhjen, e nëse dasmori e bon kontrat me menagerin ose marveshe, me kanktarin, atëhere kanktari nëse i ndodhë diçkaj, vish mundet me thonë falë, mund ka ndodhë kjo ose ajo, edhe nuk merë përgjësi në tuqe. Ndërsa ju ja bën një zgjidhjen e dytë, opcionin e dytë, planin bëjmë siguri e keni gjdo herë. Mirë, do dohet të di, a ka ndodhë me dështu ndo një herë, ose nga ana klientit ndo një mashtrim, mos pagis, apo dishka në qaj shumë, apo dhe nga ana juaj mos me mujtë dheri në fund me realizu kërkesin e tyre? Tash, du me full realitetin, edhe pse ti e dinë se gjithdo njëri kur delin televizion edhe mundohet sa ma mirë me qitë vetën e vetë. Po, ama unë du më bëhë shumë rralë, se më rralë edhe njëtën e përdeqme. Ne, kompania jonë, asë të njëherë nuk kanë dohet me zhgënyu dikon nga viti 2002 dheri tash. Po, na jemi konë zhgënyum. Pse? Për shambull, 9 mujë për para kanë rezervu kanktarë, sene, gjitha. Unë ju më ka Macedoni, ju më ka me një dasëm tjetër, me një kanktarë tjetër edhe pa prit mas më ka thirë kanktari që ishte aty, edhe thëtë më faljel tënë, thëtë këtu ka muzikë. Thëmë ju mërë qësh, e thiri dasmori nuk e hapë telefonin. Hinë kanktari edhe bon pak telasha me të thëtë, ti bara më dashtë me më kalzu, se na nuk ira metë në këtë dasëm. Jo, mu ka duke shtrejtë, e ko morë një kanktari me ma pak pare ose ku ta dijone. Kjo ka qenë një ndër probleme që i kena pasë. E tash a detyruan para pragisht me bo pagesën, apo qështë e kene, apo një shumë të parave? Realisht, kur rezervohet kantari, jepet pagesa një pjesë e pagesës, një paradhenje, me thonë, sa për me pasë datën e sigur të kantari, që mësë me vendosë dikon tjetër, po gjdoher jepet ka një parapagimi vogël si për kamera, si për dekorime, su në dekorimin e marrë nga Shqipëria vjenë, punoj atje me ata. Për gjitho se anë epet një paradhonje, po ne kur shuojmë dasëm, gjithmonë e presim fundin. Amo është shumë faktor që gjitho herë kur kemë kry dasëmen, ashtë mirë kemi punu na, mundësit tona, sa që kemi pasë edhe dhërata prej dasëmorve. Muj me thonë, gjitho e dyta dasëm është. A me ndonë edhe gjatë me metë në këtë punë që ju e konsideroni me shumë stres, me shumë përgjithsi dhe në fakt sa vlerësuat e këne një kompani e tjilë? Me të thonë drejten, si kur gjdoj ri në Kosovë, unë kom po edhe punë ndryshme, po në fillim kom me ndu me konë menager, kom nejt me kanktare, kom su punën, në fillim kom njësa me marrë një punë për jetes, po në njëtën ku gjatë rukëtimit e kom bo profesion. Me të thonë drejten, ka shumë stres, po eduket punë shumë, sa që kur e përfundojmë sezonen, nëse nuk shkoj në i pushim shumë shpejt, e një vetën dyqy shumë të shprazdë, se mësona, ka shumë humor, shumë rukëtime, mësot njëri, normal më shështë një. So është i ditë dhe korekt tregu jonë? Me thonë drejt, tregu jonë pak është bastardu. Cila janë problemet që të nga faquani? Ka shumë, ta shpeshifni edhe ju vetë,
se gjithë po mundohen me hynë dasma, se tregu i mbrëmjeve veç ka nisë karo. Shumë pak këngëtar janë që kënojnë jashtë, edhe ti mundesh me apo reklamat çdo javë që kënojnë në Zvicër ose në Gjermani, po nëse ti i pyet mas kamerave se a janë bë pagesat, çdo i dyti ka me thonë ka dështu kjo mbrëmje, ka dështu ajo mbrëmje. Kështu që ka nisë me një herë gjithë se cili pesho që ka nisë me hi në dasma. Bile shumë shpejt, nuk përdu me përmen emnin se nuk i kom kompetencat, është një këngëtare e estradës që ka pas një shmim të jashtë zakonshëm edhe ka ndasë shumë kur dëgjova që ishtë të bo ushtrime për mi hi dasmave. Është pe një zhanre këtë tjetër të muzikës. A i gen nga që përfitimet janë më të bëja të këtë dasma? Përfitimet janë 100% në dasma, të këngëtarët, se e din ku ki me shku, e din sa ki mi marë, i ki logaritë tuja. Ama me mbrëmje është edhe organizatorët janë bërë shumë njerëz pa përgjegjës. Nuk po kanë përgjegjësi për atë punë që përfilojnë me bërë. Nuk është kjo, dasma është e shejtë, unë e gjithmonë e kom qujtë. Dasma është e shejtë. Klientë mi, dykun 60%, klientëve unë i kom të Macedonisë. Unë jem gjdo ditë atje. Me cilën pjesin do më i knashur, Kosovë, Macedoni apo Shqipëri? Une... Se thua që pjesa në Macedoni i shprenzojnë shumë për dasma. Po, adin qësha, ta shpefolim në njërën pak ma popullore. Nëse një familje, Macedoni që jetojnë Zvicër, punojnë gjithë, pezom janë 5 antarë. Të 5 antarët, fitimin e një viti, e shfrytëzojnë me një dasëm që atë natë. Nuk e ki idejnë sa parët hudhen prej dasmurve. Une nuk kom trek veç në Shqipëri, Kosovë edhe Macedoni. Une disa dasma i kena edhe në Preshev, i përshëndet shumë. Edhe ata të Presheves, dasmurët, edhe ata kanë shumë malë për neve, po dhe kaluem shumë mirë atje. Po, njemi në fund të bisetës, qëfar mbetës fit për juve? Po, une kisha dasht me thonë, edhe kisha pas edhe një apel për dasmurët, më shta, me dhonë. Të të kanë kujdes, jo me kontaktu kompaninë time, po në të kanë kujdes, gjdo send që e bojnë, gjdo marveshe, të bojnë bre me një kontratë, masa ne përna thirën neve, përna të regojnë për zhgënjimet ndryshme që i kanë bojnë. Se gjdo i dyti sët, thët unë jam menager, ose diqka, po realisht, punë atyne nuk shijet asë njerë. Kështu që unë deri sët kom punu mirë, besoj që halon nuk më ka sfidu diqka e keqe, edhe shpresojnë të ardhëmën të kemi sukses edhe fatë. Uroj edhe unë ashtu dhe keni shumë suksesin. Faleminderit shumë. Një mirë të ardhur edhe i ratira. Dhe e të ndëruar shikues, juftoj të mos e ndroni kanalin, u shkua për një blog të shkurë të marketingu, ju presin në shumë materiale dheri në 18-20 minuta. Po vazhdojnë të një me pas ditë në tribunë, shkoa për një material tjetër që nga ka përgatitur Vlora, ka të bëjmë me kreativitetin tim, dhe është ka të bëjmë me një shkollë ku është hapër, shkollë e artit nga Blerta Huti, e cila quhet Be Art dhe ka përcillur Vlora një aktivitet ku fëmijët mund të shprehin talentin dhe emocionin e tyre. Përveç që është profesoresh në dy shkollat të artit, ajo me përkushtim të madh gjenë ko edhe për këta fëmijë. Madje këto e bën me shumë dashuri. Është kjo Blerta Hoti, e cila tashmë ka hapur edhe shkollën e artit, në mënyrë që dashurin që ka për artin tua mësoj edhe të tjerve. Po, kjo studio artit është hapë që një muaj. Këtu mbaj kurse me fëmi gjeneratëve dhe moshave ndryshme. Kursi mbaj në tri termine, po një tri kohë caktume, nga ora 9 dhe ora 10 gjys, mandej e prej ores 12 dhe 13.30, edhe gjatë pas ditës nga ora 18 dhe në ora 19.30. Interesimi është i madhë, ne kemi fillu me gjithsej 20 fëmijë. Prindërit kanë interesim edhe së të mos për pikturën, ma shumë se për grafikën ose për skulpturën, për fillim shumë mirë. Bëhart ju mëson këtyre fëmijëve që t'i shprehin ndjenjat dhe emocionet për mes letrës? Sa i përket
domethënë si më thonë se unë punoj që 4 vite në arsim, tash punoj dy shkolla të ndryshme private si profesoresh artit figurativ. Unë mendoj që nuk është vështirë nëse do një profesion atëre e bën me kënaqësi dhe është privilegj dhe kënaqësi shumë e madhe me punu me fëmijë, sidomos me qenjen më të pafajshme dhe më të mirën. Unë mendoj se shumë kënaqësi e madhe. Po na fillim kem startu me skicimin, vizatimin, domethënë me natyrën e qetës e kompozicionin. Mandej kena me fillu me vazhdu në fakt me pikturen, kem me punu portretin, pejsazhin, e kështu me radhë, mandej me grafik pak, gjithashtu edhe me skulpturë, teknikat e skulpturës. Po besoj që i duket interesant fëmijëve dhe është një kënaqësi edhe për fëmijët. Duart e vogla të këtyre fëmijëve po bënin piktura të ndryshme. Jeta e cila ishte në përfundim të portretit të Van Gogut, pasi kohën më të mirë kalon në këtë studio. Tani për tani jam të bëj një portret, portretin e Van Gogut më saktësisht. Ai po shohim se ka bërë pikturë, unë jam të bëj vetëm laps, edhe po shohim se ai ka përdorur shumë kolore kështu të ngrohtë, si dhe edhe këtë papaskenë ka përdorur shumë të ngrohtë. Kurse unë jam të përdor vetëm lapsin, edhe është vetëm fillimi për mua. Pëlqen arti, përgjithësia dhe piktura, sepse mendoj që është shumë një mënyrë e mirë për më thonë kështu më shprej edhe me ilona ato mendimet e tua me dalë jashtë ose me qitë. Një lloj si top letra dhe më shprejnë ta. Mendoj që ajo është shumë e mirë për artin edhe shumë pëlqen që ajo është shumë katërfjek për atë asy edhe shumë do më merë më artë. Edhe Elize, e cila në këtë shkollë për më shumë se një muaj, vjen më shumë dëshirë këtu, sepse si thot ajo, ndihet sikur në shtëpi, me dashurinë që i jep mësuesja. Vinë në këtë kurs për të mësuar, për të pikturuar, për të bërë skulpturë. Dhe kam ardhur këtu që të mësohem, që kur të rritem ti kur të hynë për shembull në shkollën e artit, të mësoj të vizatoj dhe për ta kryer atë shkollë dhe për të bërë si kushërida, si mësuesja ime. Edhe Dea dhe Vlera, të cilat janë pjesë e kësaj shkolle, u shprehën të kënaqura me mësimet që i bëjnë këtu. Unë jam në këtë kurs gati përafërsisht 2 ose 3 javë. Dhe më pëlqen shumë piktura, sepse në të mund të shprehësh të gjitha ndjenjat, po ashtu edhe me lapsi i cili është më i lehtë, dhe në të shprehë shumë ndime. Unë jam duke punuar i brikon, i cili është natyre qip. Unë pëlqen piktura se unë pëlqen shumë gjyrat, edhe unë pëlqen shumë gjyrat e vesta me punu me tu. Ndërsa Dioni, i cili ishte i vetmi djalë në këtë studio, thurë të mësimit, i kishte kthyer tashmë në dëshirë. Unë ja kam fillu kurset që një muaj, por na përveqemojnë edhe mësime si skulptur, piktur, vizatim, grafik edhe pikturim. Ne bëjmë edhe ne shkojmë edhe në shumë ekspozita të artistëve të huaj, po dhe kosovar, pra në galerinë e arteve. Un këtu kam vizatuar një natyrë të qetë, apo këtu e kam vizatuar këmbën dhe kjo është një pjesë e pëlhurës. Dhe unë e kam përzot pikërisht këtë vizatim, sepse më ka përqy shumë mënyra e hjezimet. Ne së pari kemi filluar kursin me vizatim, me vendosje, por këtë vizatim më së pari e ka bërë arsimtarja jonë Blerta Hoti. Unë për kursin jam shumë i kënaqër, sepse unë edhe ku të rritem kam qef të vazhdoj të pikturoj. Këta fëmi përveç që mësojnë të pikturojnë bukur, ata në kuadër të kësaj shkolle kanë vizituar edhe galerinë e arteve,
muzeun dhe ekspozitat artistëve të ndryshëm në mënyrë që të njihen më shumë edhe më punën artistëve tjerë. Këto pikturat të vendosura në mure kanë qenë të ekspozuara në një galeri të Zvicrës në Gjenevë. Pas disa ekspozitave që kam pasë i artë vendit, kam pasë rastin të takoj kritik të artit koleksionist, gjithashtu edhe artist njur, ku në kuadër të këtyre aktiviteteve dhe udhëtimeve i artë vendit, njëri ndër artistet të cilët i ka bërë mbresa, puna jonë, veprat e tona, ka shprej gatishmërin si dhurat për një vetë, ma boj edhe një numër të caktuar librash. Në këtë rast ndorë kam librin e Van Gogut, ku librat të tjilë prej artistëve të njohur si Salvador Dali, Picasso, Rembrandt, Michelangelo, e shumë tjerë, na ka japë dhe më thonë si dhurat mbi 70 libra. Ndonë se nuk është hera parë që Blerta merë pjesë me ekspozitat e saj në vendet të ndryshme të botës. Ajo është në përgatitje të një ekspozitet e radhës, e cila do të marë pjesë me 15 punime në Gjenevë të Zvicrës. Ndryshe, Studio B Art do të zgjerohet edhe më shumë. E gjithë kjo për t'ja plotësuar dëshirat fëmijëve, nga se interesimi për pikturën nga ta është shumë i madhë. Po vazhdojnë të jeni me pas dita në shkuat njene më të reja dhe funde që gjithë dhe t'ju sielim nga teknologjia e zhvillimet në këtë lëmi janë të shumëta dhe të shpejta. Është ndoshta fotoja më e përhapur në botë dhe thuaj se imazhi Windows XP është përdorur në 1 miliard ekrane kompjuterësh që nga fillimi i vitit 2001. Fotoja është bërë nga fotografi profesionist Charles Aurier në vitin 1988. Atëherë ai u nis për të takuar shoqën e tij, më vonë gruaja, në San Francisco. Gjatë rrugës ai hodhi një sy kodrave në rajon. Ishte janar dhe pas shirave të dimrit, bari bëhet i gjelbër dhe unë e di se shanset për të gjetur këto kodra të bukura janë vërtet të mira, kujton ai. Bari është perfekt, është i gjelbër, dielli është jashtë, ka disa re, shton. Që ai ndali makinën dhe mori disa fotografi me ngjyrën e fujfilm. Disa vite më vonë, ai mori një telefonat nga Microsoft, me synimin për ta përdorur si sfond të parazgjedhur për sistemin e ri operativ. Kompania nuk ja tha kur fotografit se pse përzgjodhën fotografinë e tij. Ai ishin ata duke kërkuar një imazh paqësor. Artisti artit Golden Plaza në Bay pas e ekipi Marcos o Microsoftit dhënë një imazh me më shumë argumentim të qiellit që kishin përdorur në Windows 95. Gjithashtu bari i gjelbër dhe qielli i blu përshtatën në mënyrë të përkryer me dy ngjyrat kryesore në skemën e Marcos. Kur fotografi u përpoq të dërgonte negativët, kompania e transfertave FedEx nuk pranoi. Microsoft kishte vlerësuar aq shumë imazhin saqë asnjë nga kompanitë e transportit nuk mund të mbulonte sigurimin. Sa kushtoi? Aurier ka pohuar se është më i paguari për një imazh dhe shuma e dytë më e madhe marrë nga një fotografi gjallë për një fotografi të vetme. Kryeson imazhi Bill Clinton përqafuar me Monica Lewinsky. Microsoft e quajti Bliss dhe që kur Windows XP u lirua në vitin 2001 është parë nga të paktën 1 miliard njerëz.
njerëzit kanë menduar se imazhi mund të jetë marrë në Irlandë deri në Zelandën e Re. Fotoja është shkrepur në distriktin Sonoma të Kalifornisë në SBA. Disa prej tyre e kanë quajtur atë 8, të tjerët 9, por sipas këtyre raporteve të fundit, pajisja kryesore e re e Nokias do të quhet Nokia 8 dhe thuhet se vjen me 31 korrek. Informacioni vjen nga një shitë skandinavi pa njohur që gjithashtu zbulon çmimin prej 589 eurosh. Ky është i njëjti model që po shfaqet çdo kohë. TA 1004 mori certifikimin e FIFI-së dhe u shfaq në Antutu pasi vizitoi Geekbench në nivelet 4 GB dhe 8 GB. E pra, tregtari misterios skandinav thot se vetëm 4 GB RAM do të jenë në dispozicion, të paktën fillimisht dhe magazinimi do të jetë 64 GB. Katër skemat e ngjyrave duhet të jenë të disponueshme në fillim: blu, çelik, ari blu dhe ari bakër, edhe pse ekipi i marketingut mund të ketë ide të ndryshme për emërtimin e atyre. Konsensusi i përgjithshëm i spekulimeve ka vendosur që procesori është Snapdragon 835, një ekran Quad HD me 5.3 inch dhe një çift të kamerave të pasme 13 megapiksel. Disa dëshmi mbi këto pika erdhen edhe nga një njësie supozuare Nokia 8, megjithatë ishte një model i maskuar, ndonse shkoi me 9 në atë kohë. Një telefon i ri Xiaomi është zbuluar në një imazh posteri, i quajtur 5X, pajisja është mundësuar nga Snapdragon 625 SoC dhe ka një ekran 5.5 inch. Rezolucioni e ekranit duhet të jetë Full HD, ndërsa RAM memoria është me 4 GB. Posteri gjithashtu zbulon një konfigurim të dy fish të kamerave dhe një çmim prej rreth $295. Xiaomi aktualisht thuhet se ka nisur një nën markë të re këtë muaj. Thuhet se nën marka po krijohet me fokus të fortë në shitjet offline, një imazh i asaj që thuhet të jetë telefoni i parë nën markën e ardhshme ka rrjedhur tashmë. Një krahasim i shpejtë tregon se njësitë e treguara në të dy rrjedhjet kanë dizajn të ngjashëm, duke na bërë të besojmë se 5X mund të jetë edhe telefoni i parë i smartphoneve në nën markën e ardhshme Xiaomi. Raportet thonë se do të ketë dhe një verzion më të lartë të Xiaomi 5X që do të mundësohet nga Snapdragon 660 dhe do të paketoj 6 GB RAM. Do të ketë një setup të dy fish të kamere 12 megapiksel dhe një selfie kamerë para me 16 megapiksel. 5X do të punoj me Android 7.1.1 dhe thuhet se do të bëhet zyrtar me 26 korrek. Panasonic ka lansuar telefonin e tij të ri të fundit P55 Max në Indi. Telefoni ka çmim që arrin në $132 dhe është i disponueshëm ekskluzivisht në Flipkart. P55 Max ka ekran 5.5 inch me 710 piksel IPS me gjam të lakuar. Telefoni ka 16 GB hapsirë të zgjerueshme, 13 MP kamerën e pasme, kamerë 5 MP për para dhe 5000 MHz bateri dhe Android 7.0 Nougat.
Telefoni është i disponueshëm në opsione me ngjyrë të zezë dhe ari. Konsumatorët që blejnë telefonin do të marrin 5% lirim. Jemi takuar në pjesën e tretë dhe të fundit të pasdites. Genta Ana ka përgatitur një material që tashmë kemi nisur edhe të dalin jashtë Kosovës për të parë punën e të tjerëve se si bëjmë. Bët fjallë për Flutoja Mustafa, e cila është poete, aktore dhe valtare ulqinake. Ere e bukur, por mbi të gjitha e talentuar dhe me shumë pasione në të cilat e sfidon veten, është kjo ulqinakja Flutur Mustafa, e cila ka zgjedhur Prishtinën për të studiuar dhe për të zhvilluar aktivitetet e saj të shumta. Po, për momentin jetoj në Prishtinë dhe punoj, përndryshe kam diplomuar tani në Fakultetin Juridike dhe u vënë diku 4 vite që jam në Prishtinë. Prishtinën e kam dashuru prej historive të prindit tem që ka studiu këtu, edhe prej kongve që këngëtarët fatmirësisht ja kanë kushtu Prishtinës edhe nuk ka pasur opsion tjetër për posë Prishtinës. E ka një ngrotësi i përngjan ulqinit, është ai mentaliteti i njëjtë edhe njerëzit janë shumë të dashur edhe shumë të afrushëm, shumë të miqësueshëm dhe nuk e kam pasur të vështirë të adoptuam, sepse jam njeri që krejt kuen jam shumë hiperaktive dhe shumë e shoqënueshme. Edhe Prishtina më ka përqafu me gjithat energjinë teme dhe kena arrit ndoshta me kriju t'i shka të bukur. Pasioni më i madhi saj është shkrimi, në të cilin shumë shpejt ka arritur edhe të korë sukseset të mëdha. Ajo ka pako që ka hedhur në treg librin e saj të dy të poezive Na 2, i cilin e panajirin e fundit të librit në Prishtin, mori atributin e librit më të shitur. Librin Na 2 është përmbledhje me poezi, botuar nga shtëpia Botuse Buzuku, dhe ka qenë një ndër bestsellerët e panajirit Prishtinës. Me qëllim kam këngu që të promovohet edhe tjetë lasimi i parë në panajir, sepse ka fluks më të matë të njerëzë, edhe mund të amare në më thonë edhe ata që ju interesën të lizojnë poezin, por edhe dikush që ndoshta nga titulli njëse që mund tjetë diçka interesante. I falenderoj gjithë lexuesit që më kanë përkrahur gjatë ditëve të panajirit, por edhe pas panajirit me shitjet që vazhdojnë tek libraria Buzuku, sepse po e përcjell pak a shumë edhe rrugtimin, edhe nuk po lu nga peshja librave më të shitur të javës që nga mbarimi i panajirit. Them drejtën gjithmonë nisemi për më të mirën, duke shpresu një arritje, mirë po nuk e kam prit që Prishtina kam e mprit kaq mirë, duke e marr parasysh që unë vje dhe prej ulqinit. Ajo qka ka ba libri Na 2 të veçant, ka qenë dhe çmimi special i jurisë panajirit, si krijuesin më të re, që është një shtysë shumë e madhe, sepse sot nuk është e lehtë të përtohet në tregun e librave, pa qka se libri ka mbet akoma i pa komercializum komplet dhe ashtu të potentoj tjetë. Më mirë, dhe më thonë, t'jenë 20 lexues besnik, sisa 200 të imponuar, me gjithë se numri i kopjeve ka kaluar 250 panajirë Prishtinës. Poezia është zhanri që i flenë në shpirë, por ajo për momentin është duke punuar në librin e saj të ri, i cili kësaj radhe do të jetë një përmbledhje tregimesh. Poezia, thëmë, është dashni. Më thonë, është dashni, a jeme e pare dhe unë do ashtë dojmë të ta livroj gjithmonë. Mirë po shpresoj që panajirin tjetër t'i sjell lexuesit disa tregime dhe më vonë do shta dhe një roman, me gjithë se poezia është ajo që do shkruaj gjithmonë ma mandje. Unë atë të mdrejtën nuk mbaron kur jemi gjithmonë duke editu, duke shkru, duke fshi, po besoj që do jenë dikur rreth 10 deri në 15 tregime shkurta, që do të trajtojnë më thonë tema nga më të ndryshmet dhe besoj që do priten edhe ato mirë pasi që libri Na 2, si që thash, mi ka qelë shumë urtë dhe më ka dhonë besim të kletësuse. Por, ky nuk është pasioni i vetëm i Flutures. Ajo ka 2 vite që ka zbuluar dhe një pasion të saj e që është vallëzimi latin, në të cilin ajo pohon se ka gjetur relaksin, qetësin dhe kënaqësin.
qëndroj tek Love and Dance Prishtina, është kursi që kam filluar të thot ditën e parë, ndër më të parët student aty, janë bërë tashmë 2 vite, edhe them drejtën vallëzimi më ka ndihmu me i përballu disa betejë psikologjike që i kam pas para se me fillu, edhe me të vërtet është një terapi e cila i vynë çdo njeriu. Aty do të thot largohet energjia negative, është thjesht një pse të rresh në shtëpi kur mund shkosh do të ndoshta të ballzosh 2 orë në ditë apo 2 orë gjatë 4 orë në javë apo diçka e tillë, të shoqërohesh, të qeshesh, të kënaqesh, atë në fund të mbash atë trupin në formë. Vallëzimi është një ndër, domethënë bën efekt më mirë se sa fitnessi. Kështu që vallëzimet latine, salsa, bachata, tash tani më dha afrikani kizomba, janë ndër më të preferuarit e mi, edhe duke qenë se duke një veten, kam qenë njëri që i ka pas 2 këmbë të majta, edhe nuk ja kam thënë për vallëzimit, mirë po me inkuadrimin të Love and Dance Prishtina, cilët i përshëndes shumë, sepse më kanë instruktorat aty më kanë përkrah pa kushte dhe janë fokusuar mu duke e pa që janë pak ma nga se sa tjerët, edhe tash, më thënë ju falenderojmë, sepse po lëvizi shumë mirë edhe është diçka që kur nuk kam imagjinuar që do e shoh veten në vallëzim. Por aktivitetet e juristes nga Ulqini nuk përfundojnë këtu. Ajo ka edhe një pasion tjetër, e që është teatri. Përndryshe ajo shprehet: aty ku ka art dhe kreativitet, aty e gjeni fluturen. Me këtë fjali e shpjegon se gjithçka që ka të bëjë me artin është fushë interesi dhe eksplorimi për të. Jam marrë ma herët me teatr dhe kove të fundit edhe me film, mirë po jam koncentru të shkrimet, sepse e gjej vetën të 100%. Duke qenë se më vi nga një qytet i cili deri kove të fundit nuk ka pas teatr, jam mundu që të jem një autodidakt dhe të mësoj vetën, mirë po duke qenë se edhe kam qenë studente fakultetit juridik, nuk është që kam pas shumë hapsiren edhe t'i koncentruam edhe teatrit. Mirë po, si shash, poezia është e para, teatri i dyti, gjithmonë të dy janë edhe të gëshëtuar edhe me profesionin që do ushtrojnë të ardhmë. Mirë po, thjesht, çka ka art, çka është kreative, mundesh me më gjithë. Sepse është shpirti i tillë që pa pasur një aktivitet, që kërkon kreativitet, nuk mund të jetoj. Dhe falenderoj Zotin rrath parë dhe prindrit e mi që gjithmonë më kanë shtyë dhe më kanë përkrah në gjithçka që kam dashur me provu të re. Por, cilat janë planet e fluturës? A do të vazhdoj të zhvilloj këto aktivitete në Prishtinë? Apo do t'i kthehet qytetit të saj Ulqinit? Paj, si tjetë dhe fati. Nuk e kam bën plan që apo do rinë Prishtinë, apo do ktheja. Do jem aty ku do duhem më tepër. Nëse vendit tim do i duhem si profesioniste në pushën juridike, do kthehem. Po ashtu edhe në art, do kthehem t'ia kontributin tan. Nëse i duhem Prishtinës më tepër se Ulqinit, do rrin në Prishtinë. Megjithëse Prishtina ka shumë artistë dhe nuk e di ku do shkojnë të gjithë, po besoj se gjithmonë do jem aty ku do të jetë nevoja, jo aty ku do të thirrem, aty ku do të nderohem dhe aty ku do të respektohem. Momentin që këto ndonjëra prej tyre do më mungojë, nuk do jam më vend. E për fund, flutura ka edhe një mesazh. Si të mund jam ushatare dhe nuk kam qef të regohem më e menshur edhe të imponoj dikujt diçka. Momentin që e keni dikën që ja u qelë rrugën për para, mos e mundoni me jam shelë dhe me qelë një rrugë të re. Ndishën një atë rrugë edhe kryon një ura. Më rëndësishme është kryon ura dhe mos kryon mure. Të ketë gjithmonë bashkëpunim, gjithmonë me njerëz normal që i ta dojnë të mirën dhe jo t'ja shtrishdorën dikuj që mundohet edhe të t'ullë mirë, po gjithmonë të rego atë që e për branda, se cila fjallë që t'gjuhet është reflektimi ati që t'i thëtë. Kështu që pa marë parasysh, nëse cilën pusht, në cilën has pengis, nuk bën me u dorëzu. Qo së rëzosh 6 herë ngritë o 7, qo së rëzosh 7 ngritë o 8 e kështu me rap. Nuk bën me kufizu vetën ndaj opinioneve që të tjerët, ndaj energjive negative që njerëz din të përcjellin, por thjesht mjafton me dëgju zemrën, me koordinu me mendje
edhe me kriju do më thonë një karakter tonë, një rrugë tonë që kemi e ndjek, edhe kemi qëndru gjithmonë besnik vetës dhe kur s'kemi bo kompromis që kanë me gjujt atë që ka jeti me vërtit. Rinis Kosovare, Shqiptare, i thëmë që gjithmonë leta kënë parasyshe, qofse unë kam ecë, do më thonë unë kam e tërhek, kena murit bashkë. Ose kemi murit bashkë, ose s'kemi murit asë njëmi. Populli thot që asë në parajs nuk shkohet vetën, kështu që gjithmonë duhet të shtrim dorën, edhe gjithmonë gjatë ngritjes duhet të përshëndesim ata që i takojnë gjatë rrugës. Sepse nuk i dihet kur do zbresim, edhe më mirë është të lem meq edhe të lem dyer të hapura dhe të lem si të me këpucët mbarë, se sa të kryo marrë meq edhe të na bëjnë zbritjen, akoma dhe vështirë. E kemi materialin e fundit për sot, bëtë fjallë për trupin dhe shëndetin, për më shumë lumëturi, konsiderojnë dhe kanë menduar që ti praktikojmë një hobi. Për pas mund të mësoni më shumë për përbërësit që nuk duhet i shtani në smuzin. Smoothie është mënyra më e shpejtë për të marrë lëndët ushqyese për të cilat organizmi ka nevojë. Mënyra e shëndetshme e përgatitjes na siguron që gjatë procesit të shtrydhjes përbërësit nuk humbasin asnjë vitamin. Megjithatë, ekzistojnë disa përbërës të ndaluar që nuk duhet t'i shtojmë në këtë pije. E mirë është që proteinat të merren nga burimet e para që përfshin vezët, mishin, ushqimet e detit, nën produktet e qumshtit e të tjera. Veç frutave të thata, të gjitha perimet dhe frutat e tjera kanë më shumë vlera ushqyese, kur janë të freskuta. Nëse këto të fundit janë të dehidratuara, pra mungon uji, organizmi nuk është në gjendje të përthit prej tyre lëndët ushqyese. Zgjidhni gjithë një perimet e freskëta ose të ngrira, pasi janë më të shëndetshme në krahasim me ato të thata. Gjengjefili freskët nëse është i prerë në kubik, kërkon ujë të nxehtë që të lirojë vlerat ushqyese, ndaj nëse është i shtuar në këtë formë në smoothin tuaj, ju nuk do të përfitoni shumë prej tij. Mënyra më e mirë është të shtoni në smoothie si pluhur, pasi vetëm në këtë mënyrë ju do të merrni çdo vlerë nga kjo rrënjë magjike. Falënderit që edhe sot na përzgjodhët, takohemi nesër në të njëjtën kohë, në të njëjtin vend me të rijat e fundit që do t'ju sjellim. Ju dëshirojmë premtim të këndshëm dhe ju ftoj të qëndroni edhe më tutje me tribunën. Mirupafshim.